Zoti Kolliçi ka mundësi dhe njëherë mos bëjmë dialog paralel. E mora vesh ju dëgjoj, po më lini mua të flas, ta çoj deri në fund atë që jam duke thënë dhe pastaj të konsideroj kërkesën tuaj. Po më nuk është normale. Duhet të më dëgjosh dhe të të dëgjoj dhe ndërkohë po të dëgjoj. Zoti Kolliçi, keni kërkuar fjalën për procedurë. E kam shumë shkurt edhe më vjen keq në fakt që më paragjykove që në fillim kur kërkova fjalën. E kam për diçka krejt tjetër para se të nisim rendin e ditës sot. Në fakt sot është dita e çlirimit të Tiranës, e kam parë që në qytet janë organizuar ceremoninë në mëngjes, por do doja që një herë të vetme, po ka më ka o ish prefekt, dëgjoj një minutë, dëgjoj. Një herë të vetme ky parlament në 32 vite të ketë mundësinë të mbajë një minutë heshtje për ato intelektual të vrarë në 38 intelektualët e vrarë në 16 nëntor 44-s, një ditë më parë ishte edhe një ceremoni përkujtimore për të nderuar ata intelektual në punës së shtetit, njerëz të nderuar që i vrau regjimi dhe i vrau diktatura në 44-ën, të cilët kanë qenë në fakt ajka edhe njerëzit më të nderuar të vendit. Ky parlament nuk e ka bërë asnjëherë, do doja që është në nderin tonë gjykoj të gjithëve ne, pa dallime politike, të nderonim ta njerëz që vinin nga gjithë Shqipëria dhe që përfaqësonin klasën më të lartë intelektuale dhe qytetare të shqiptarëve. Kaq doja zonjë, asgjë më shumë. Faleminderit zoti Kolliçi, po besoj që do të ishte më respektuese edhe ndaj njerëzve për cilët ju kërkoni të mbahet një minutë heshtje, edhe ndaj deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë që këto të mos vinë si element surprizë, por të bisedohen më përpara dhe Kuvendi t'i nderoj në fakt ashtu siç i takon. Ju lutem, do ta bëjmë me respekt, po patjetër. Një minutë heshtje për të gjithë ata që ju lutem, do ecim. Ju lutem koleg, vazhdoj me rendin normal të ditës. Zonja Tabaku e ka fjalën. Ju lutem tani se s'do